Dhe ne s'mund të jemi të vetë knaqur se shqiptarët na shohin si e keqja më e vogël dhe ne nuk mund të jetojmë vetëm për zgjedhjet e radhës. Qasja jonë qeverisje ka pasur gjithmonë themel të vetë shpirtin e protestës ndaj problemeve të cilat përballen realisht shqiptari apo shqiptari e thjesht kudo është, në çdo zyrë shteti, në çdo bashki apo çdo shërbim publik.